Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule ndodhej sot në Imar ku ka nisur edhe shembja godina dhe shtëpi banimi biznese që preken nga plani urbanistik i Imarës. Nga Himara Dule u shprehur se situata aty është alarmante dhe se pjesëtarëve të etnisë greke po u rëmbet identiteti, prona dhe e ardhmja e tyre dhe se kjo sipas Dules vetëm për të shpërngulur himariotët. Jemi në një situatë kaq të rëndë sa pa hezitim sjellja e kryeministrit Rama ndaj Himarës dhe himariotëve mund të krahasohet me sjelljen e një pushtusi. Prej orëve të mëngjesit, Himara, sikurse të jetonim në shtet policor, është në çdo cep të saj nën pranim e forcave të policisë. Gjithashtu për Dulen sot në Imar, po cunojnë të drejtat e imariotve si edhe parimet elementare të shtetit të së drejtës. E shikoni se po cunohen të drejta stërgjyshore pronësore. Cunohen parime elementare të shtetit të së drejtës. Në përkëmbet, në mes të ditës, demokracia funksionale dhe respektimi i të drejtave të pjestarve të minoritetit. Pa asnjë dokument me fuqi ligjore. Pa respektuar asnjë procedur, krijohen situata si këto që po shikon. Për komunitetin e Himarës janë të papranueshme asnjë fakt i kryer nga politikat e Zotit Ramës nuk do të pranohet nga komuniteti i Himarës. Nuk do të pranohet nga komuniteti himariot kudo në botë, nuk do të pranohet nga komuniteti ndërkombëtar. Nga Himara, kreu i PBDN-shit ju drejtua edhe kryeministrit Rama, ku i theksoi se Himara i ka rezistuar shekujve me identitetin dhe idealet e saj, si dhe do të rezistoi derisa të triumfojë e vërteta dhe e drejta. Zoti Rama duhet që ta marri vesh një herë e mirë se Himara, që u ka rezistuar shekujve me identitetin dhe idealet e veta, që u ka rezistuar stuhive shumë më të vështira, se këto të sotmet nuk do të mund të mposhtet nga perversitetet ligjore i dhe institucionale aventureske të Zotit Rama. Jemi të gjithë këtu, do vazhdojmë të jemi të gjithë këtu, sot dhe deri sa të fitoj dhe të triumfoj e drejta. Po diktatura! Që kini, si të IKMT-s, ashtu edhe të organeve të rendit, operojnë me shkresa. Njera të datës 22/2/2017 dhe forcat e rendit me një shkres që është kërkuar mbështetja tyre për datën 23 tetor. Sot jemi 31 tetor dhe falso. Juve i shikoni dhe vetë mund të konstatoni se gjithë kjo histori është në shërbim të interesave shumë të dyshimta të kryeministrit Rama, i gjendur nga të gjitha drejtimet në kërcënimin e zbulimit të së vërtetës, së madhe, se është inspirusi dhe drejtusi i kanabizimit të vendit. Është inspirusi dhe zbatusi i paligjshmërisë, i improvizimit ligjor dhe institucional, i cili sundon sot në vendin tonë.